Kishte në duar dosjen e nxehtë, dorëhiqet prokurori krimeve të rënda. Prokurori krimeve të rënda Njazi Seferi mësohet se sot ka dhënë dorëheqjen. Mësohet se arsyeja ka qenë për probleme shëndetësore. Kërkesa i ka shkuar KLP-s, e cila do të marrë vendim në pikën e dytë të rendit të ditës. Kujtojmë se Njazi Seferi ka pasur në dorë çështjen e Kostandino Kacifas, greku që u vra në Vularat në vjeshtën e shkuar.